sipas ligjit është detyrë e qeverisë dhe e shtetit që të garantojë testimin falas për çdo person i cili dyshohet se është i prekur nga COVID-19, pra një smundje infektive, dhe ky është detyrim që buron nga ligji. Ajo që ne kemi kërkuar, dhe fakt nuk është kërkuar vetëm gjatë ditës sotme, është kërkuar në mënyrë të vijushme, rritja e numrit të testimeve. Shqetësimi jon është që një pjesë e konsiderueshme e qytetarëve që kërkojnë të kryen testimin, për shkak se kanë qenë persona kontakti me individ që kanë rezultuar pozitiv me koronavirus, apo që kanë simptoma të ngjashme me të, rezulton që nuk i kryet testimi. Dhe shembull për këtë, besoj unë, është edhe qyteti i Shkodrës, ku fatkesisht përpara dy ditësh ne pam që një zonjë u testua dhe vetëm pas disa orësh ndroi jetë, që tregon se ajo nuk ishte testuar në kohën e duhur dhe mungesa e testimit në kohën e duhur ndoshta ishte dhe arsyeja pse ajo humbi jetën. Prandaj dhe apeli jon ka qenë i qartë, do duhet të ketë një rritje të konsiderueshme të numrit të testimeve, do duhet të ketë testim të çdo personi kontakti me individët që kanë rezultuar pozitiv, sikundër edhe me testime të punojësve të sektorit shëndetësisë apo punojësve të policisë dhe punojësve të tjerë publik që janë në kontakt të përditshëm me qytetarët. Fondet financiare që buxheti i shtetit shqiptar ka vendosur në dispozicion qoftë të sektorit shëndetësisë, qoftë shtresave nevojë, por edhe në dim të bizneseve, nuk mund dhe nuk duhet jetë kurrë tre herë më i ulët se ai që ka vendosur Kosova, e cila e ri përsëris ka gjysmën e vlerës totale të buxhetit që ka Republika e Shqipërisë. Më shumë se gjysma e qytetarëve shqiptar, ndoshta në këtë moment që ne flasim, ka më shumë frikë apo ankth nga pamundësia e tyre ekonomike sesa nga infektimi apo prekja nga koronavirusi. Prandaj kemi kërkuar dhe kërkojmë me forcë që qeveria të ndërhyjë për të ndihmuar familjet në nevojë dhe personat e papunë, sepse janë në kushte urgjente dhe kanë nevojë për me urgjencë për ndihmë nga shteti, por njëkohësisht të marë masa për ndihmuar rradh par biznesin e vogël, më pas biznesin e mesëm apo biznesin e madh. Nuk është zgjidhje dhe nuk mund të jetë kurse si zgjidhje që ti thuash një biznesi që për të paguar pagat e punonjësve do duhet shkosh të marrësh kredi në bankë, sepse ne e dimë mundësitë financiare të shumicës dërmuese të bizneseve në Shqipëri janë të tilla që nuk kanë të ardhura në atë sasi sa t'i lejojnë vetes për të marrë kredi për të paguar pagat e punonjësve.